Mirëmëngjesit të gjithëve, ju njoh në vazhdim me fleshin informativ për ditën e sotme. 26 të arrestuar dhe 2 në arrest shtëpie është bilanci i operacionit të zhvilluar në paraburgimin e Elbasanit, burgjet e Peqinit dhe Drenovës dhe 313 në Tiranë. Të burgosrit VIP që organizonin lojrat e fatit në ambientet e qelis, janë vënë në përgjim nga Prokuroria Elbasanit që më pas ka zbardhur edhe skemën. Gjithçka u zbulua pas përgjimit të dy trafikantëve që po transportonin 30 kg kanabis në Prenjas. Policia e Tiranës rimer në dorë dosjen e vrasjes së Erion Çelës dhe plagosjen e 4 të tjerëve, ndodhur një muaj më parë në Don Bosco. Prokuroria e ka rikthyer në hetim për shkak se nuk janë gjetur prova që ndihmojnë në identifikimin e autorëve. Në kamerat e sigurisë që kanë fiksuar momentin e vrasjes, nuk shuhen qartë se kush janë personat që ndodhen brenda kësaj makine tip Benz të përdorur nga atentatorët. Lëvizjet e fundit të këtij mjeti janë fiksuar deri në fushkruj. Qeveria nuk mund të bëjë asgjë për uljen e çmimit të naftës, që po i afrohet niveli të 200 lek për litër. Ministrja e Financave Delina Ibrahimaj tha se nuk mund të ndërryhet në një treg të lirë dhe se kjo po ndodh edhe në tregjet e vendeve të rajonit dhe Evropës. Sipas saj, luhatjet e çmimeve mund të vazhdojnë edhe disa muaj. Xhepat e shqiptarëve mund të lehtësohen pas muajit qershor. Ndërsa çmimet e ushqimeve dhe të naftës pritet të stabilizohen në gjysmën e parë të këtij viti, guvernatori i Bankës së Shqipërisë, Gent Seiko, deklaroi se inflacioni parashikohet të kthehet në objektivin 3% vitin e ardhshëm. Rritja e tij në 3.7% është ndikuar direkt nga rritja e çmimeve. Kreu i Partisë Demokratike Lulzim Basha e konsideroi të turpshme për Berishën që të regjistrohet në zgjedhje nën logon e LSI. Basha akuzoi Berishën se edhe sulmin ndaj Selis e ndërmori për t'ia dorëzuar Ilir Metës. Partia Demokratike, edhe pse ka marrë disa propozime për kandidatët e 6 bashkive, ku do të ketë zgjedhje në 6 mars, ende nuk ka marrë një vendim të kryesisë për t'i miratuar në blok kandidatët. Partia Socialiste nisi nga Lushnja fushatën për zgjedhjet e pjesëshme vendore të 6 marsit, duke prezantuar kandidaten socialiste për kryetare bashkie, drejtuesi politik i Qarkut, Taulan Balla, foli edhe për procesin në kushtetuese për shkarkimin e Ilir Metës, i cili vazhdon sërish sot pas dite. Balla tha se është pres plot që Meta do të shkarkohet. Banorët në zonën e Paskuqanit kanë protestuar pasi banesat e tyre do të preken nga ndërtimi i UNAZ-s së madhe. Ata shprehen se projekti u devijua dhe si pasoj do të shemben banesat. Sot në mëngjes këta banorë edhe ata të zonës së 5 Maji do të protestojnë para parlamentit. Ju njohë me disa nga informacionet kryesore, po për më shumë lajme në Koreale, ju mjafton të klikoni në abc.news.al. Lajmi më i shpejt në celularin tëmë.